për para se të ndisht një lajmin, mos arroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton. Fatmir Hysenbelliu, një emër i njohur për mediat në Shqipëri, me një karrierë të suksesshme në futboll, gjë që e ka ndjekur edhe në bizneset e tij prestigjioze, dhe gjithashtu mjaft i komentuar edhe për jetën private e krahëmrave të vajzave të njohura shqiptare, së fundmi duket se i ka dhënë fund beqarisë, jo me një vajzë të famshme, apo me një vajzë shqiptare. Partneria e tij quhet Margarita Hysenbelliu, që na lë të kuptojmë edhe nga mbiemri që ajo ka marrë se nuk bëhet fjalë më vetëm për një lidhje, por çifti janë kurorëzuar. Me sa kuptohet nga rritjet sociale, Margarita nuk është nga Shqipëria dhe merret me shitje pasurisht të patundshme dhe modeling.